Pa diskutim që jemi shumë të kënaqur nga këta futbollist, sepse ata po vdesin në fush, sot realisht kam pas një kundërshtar shumë të fort, siç e theksove, kampioni aktual, një skuadër e cila ndoshta na bëri të gjithëve krenar se si e kishte ecurinë pozitive në Europë, dhe pa diskutim që ishte një ndeshje, një pjesë e parë jona shumë e mirë në rastet e krijuara dhe në pjesën e dytë ku shkuam tek goli shumë shpejt dhe pa diskutim se pastaj lufta e djemve, sakrifica dhe dëshira për ta marrë rezultatin pozitiv është mbrojtur në perfeksion nga futbolistët. Kur fiton, do shta nuk është mirë të kritikohet, por nëse do këshim marrë me qka imi të knaqur me fitoren, me mënyrën, i përmendat pikat. Në momentet saktura prodhojmë ne, sidomos në pjesën e parë, mendon që duhet pak më shumë koncentrim për një gol të dytë që të kemi më shumë qetësi sepse kështu ngushtë detyrohemi deri në fund të vuajmë për të siguruar 3 pikë. Në fakt edhe pjesën e parë me Gostivarin, edhe pjesën e parë sot skuadra ka prodhuar shumë. Kanë domethënë me aksione të rrjedhshme, me atë që kemi punuar jashtëzakonisht kanë nxjerr shumë mirë futbollistët. Por jo edhe në pjesën e dytë, edhe në ndeshjen me Kosovën, edhe sot. Ndoshta sot na ka bërë më tepër rezultati, sepse në momentin që e merr rezultatin pastaj jo që trajneri kërkon që të kthehemi të mbrohemi, por thjesht vetë futbollistët mundohen që ta ruajnë atë dhe mendoj që me shumë dëshirë, me shumë luftë e ruajtëm rezultatin dhe mendoj që me plot merit është fituar takimin.